الذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن Ayman al-Zawahiri, lider i grupit terrorist Al-Qaida, u vrasë gjatë një sulim me dron të kryer në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. A ishte bashkëpunëtori më i afërt i Osama Bin Laden e të dy organizuan sulmet e 11 shtatorit. Si pas ekspertve, a ishte truri operacional i sulmit ku vran 3.000 persona. Al-Zawahiri cilësoi nga Washingtoni një nga terroristët më të kërkuar. Madje ishte vendosur një shpërblim për 25 milion dollar për këdo që do të tërgonte vendodhjen e tij. 71 vjeçari mori drejtimin e grupit terrorist pas vrasjes së Osama Bin Laden në vitin 2011. Por cili ishte lideri i Al-Qaidës, i cili ju shmang kapjes së SBA-s për 21 vite pas sulmeve të 11 shtatorit. Al-Zawahiri u lind në Kairo në një familje të shuar egjiptiane, që në rini u përfshi në një nga linjat më të ashpra të ringjalljes islamike sunnite, e cilja kërkonte të zëvendësonte qeveritë e Egjiptit dhe kombeve të tjera arabe me një interpretim të ashpër të sundimit islam. A ishte mjek okulist dhe teolog. Al-Zawahiri ishte një nga qindra militantët e kapur dhe të torturuar në burgun egjiptian pas vrasjes së presidentit Anwar Sadat nga fundamentalistët islamik në vitin 1981. Ekspertët thonë se kjo përvojë e radikalizoi më tej atë. Al-Zawahiri bashkoi grupin e tij militant egjiptian me organizatën Osama Bin Laden duke shkëmbyer përvojat mes tyre. Në arratishën nga 11 shtatori, Ayman al-Zawahiri rindërtoi udhëheqjen e Al-Qaidës në rajonin kufitar Afganistan-Pakistan dhe ishte lideri suprem mbi degët në Irak, Azi, Yemen dhe më gjerë. Me vrasjen e tij, grupi terrorist Al-Qaida përballet me një krizë udhëheqjeje.